Një arush prej pelushi ka bërë më shumë zhurmë se vetë debatet në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Boli, dhurata simbolike e Mateos për Brikenën, u kthye papritur në protagonist, pasi Juela hodhi dy herë në pishinë gjatë një momenti tensioni në lojë. Një gjest që brenda shtëpisë u pa si provokim, por jashtë saj prodhoi një efekt tjetër. Në vend të përplasjeve, situata duket se ka afruar familjet. Profili zyrtar i Mateos publikoi një postim dedikuar Bolit, ndërsa reagimi i parë erdhi pikërisht nga familja e Brikenës, që menaxhon Instagramin e saj. Një zemër në komente mjaftoi për të ndezur aludimet për një raport të mirë mes tyre. Biseda virtuale mori dhe më shumë vëmendje kur në komente u përfshi motra e Mateos, Casey. Me humor ajo shkroi: "Mraf pika e hallës për ty", duke u drejtuar Arushit. Përgjigjja nga llogaria e Brikenës erdhi po në të njëjtën frymë: "Lum Boli për hallën." Nga një incident në pishinë tek batutat me emoji në rrjetet sociale, duket se Boli ka arritur të krijojë atë që shpesh loja nuk e bën, të krijojë ura komunikimi jashtë shtëpisë së famshme.